Arti në zi ndahet nga jeta aktorja e njohur shqiptare. Arti shqiptar është në zi, ditën e djeshme është ndar nga jeta në moshën 60 vjeçare aktorja e njohur shqiptare Shpresa Bërdëllima. Aktorja shqiptare ka ndëruar jetën ditën e djeshme rreth orës 15:00. Mësohet se prej 2 vitesh ajo vuante nga një sëmundje e rëndë. Shpresa Bërdëllima lindi në Tiranë në 11 prill 1959. Aktorja e njohur do të mbahet mend për rolet e saj të spikatura në filmat: Vajza me kordele të kuqe, 1978, Zonjusha Gajtani; Përtej mureve të gurta, 1979, Asimeja; Era e ngrohtë e thellësive, 1982, Vali; Kur hapen dyert e jetës, 1986, Liza; Kur ndahesh nga shokët, 1986, Zana; Të shoh në sy, 1986, Bashkëshortja e Zotit Mina; Mirela Telekomedi, 1988, Flutura në kabinën time, 1988, Keti;